Fillimi i këtyre punimeve është jashtëzakonisht i rëndësishëm për ne, kena pas fokus ton, ka kanë një periudhë objektivave kryesor me e realizu këtë stres. Jam shumë i kënaqur sot që po fillojnë punimet, të cilat në shumë pak ditë do të përfundojnë. Ka për dalë një stres model. Vendi më duket shumë i përshtatshëm për ndërtimin e kësaj streze, i aksesueshëm kollaj për rrugës automobilistike, larg qendrave, larg shtëpive të banimit, që mos më thyllën problem shqetësues për familjet e kësaj zone. Kjo stres është e projektuar nga 22 vend qendrime të kafshëve, të cilat do përmojnë nga 4 deri në 5 kafshë të ndome vetë me çdo kapanonit. Do t'jenë dhoma e veterinerit, që do t'jenë atje, do t'jenë dhoma magazina ushimore, një WC me gjitha kushtet e dhoma për punimit ushimit. Atje, hymja do t'jenë kënaj, streza do t'jenë, tu do t'jenë një vend, një hapsin në mes të gjithë tyne strezave, tokë naturale, të cilat, po, kjo është rreshti i parë, prej 9 kapanonesh, rreshti i dytë përse i do t'ketë, vetëm kapanone, me gjitha kushtet që parashikon ligji, gjitha kushtet bashkohore që parashikon ligji. Ka ndryshim, ka ujë të pishëm, ka kanalizime, gropa septike, çdo gjë, domethënë, parashikon perfekt. Me rrëthim me mur, me çdo gjë, ja rrëthimi me mur, ka mekane aksesueshme edhe si vizit për vizitor të ndryshëm të huaj që vijnë, edhe për me adoptuar qej. E kena diskutuar edhe me përfaqësuesit e shoqatave për mbrojtjen e qenve. Është e rëndësishme që kë më kthyn në një farë stacionit ku ato që janë të interesuar me adoptu që i dvin e t'i gjenë dhe t'i gjenë kushtet e duhen, t'i gjenë të vaksinum, t'i gjenë të mirë trajtum, po. Edhe sepse ka për të kenë aspekt i rëndësishëm adoptimi i qenëve. Tu duhet më këthy si në stacion, mlels, grumullus, dhe mësë anë i duhet më mënu, a i duhet me kenë objektivi jonë, që mi siguru aty në këtë në kafshëve, këtë në qenëve. Exakt, mi siguru një familje të rejk. Ashtë praktikisht streza parë qenëve që bëhet në Shqipëni. Edhe këtë e këna pas të rëndësishme, këna pas... E para që bën një njësi qeverisë zbënore në Shqipëni është bashkia Shkodër. Edhe bashkia Shkodër është një nër bashkit kryetar e cila ka marrë edhe çmimet si bashkia parë në trajtimin e qenëve të rrugës. Një problematik. Pak në problem, në ashtu në rrëth vicios, ne përmjësojmë trajtimin e qenëve, bashkijit e tjera në i binë me furgona këtu. Kjo është kryetar që... Ashtu një aspekt që duhet me studiu pak edhe me strukturat e organeve kompetente, duhet me një farë mënyrët me dhanë fund asaj. Tu donë dhe përfshimjen. Ne nuk ja, sa do të përkushtona, sa do të investojmë, nuk do të mundëna me adal në qofë se nuk frenojmë pak dhe nuk merë gjithë se cila bashki detyrimet e veta. Me fillu një konsisht se Shkodrën e kanë këthy të thëmë të drejten, e kanë këthy nga vëzhgjime që i bëjmë në teren, e kanë këthy në një landfill të qenjve. Jo vetëm nga bashkit e tjera që i binë, por edhe nga jashtë kufive të Shqipnisë. Magazin, pjesa e... Thank you.